Bireta është një gyp i gjatë dhe i holl i qelçit, i kalibruar për matjen e vëllimit, kurse në fund të ti kemi rubinetin me të cilin lëshojmë ose ndalojmë rrjedhjen e lëngut. Nëse shpeshti, biretat kanë vëllim prej 25 deri 150 ml ose cm kub. Shkalla e biretës fillon prej 0 në maje dhe rritet duke shkuar më poshtë ka rubineti. Bireta është plotësisht e mbushur ku lëngu të jetë në nivelin 0. Pastaj, gjatë zbrazjes së lëngut, ne lexojmë vëllimin e derdhur të lëngut pjesë-pjesë direkt në biretë.